Përshëndetje miq, ju njohim me parashikimin ditor të horoskopit të datës 1 prill 2024. Si do të vijojë ky muaj për 12 shenjat zodiakale? Dashi. Për datën 1 të dashur miq të dashit, një miqësi që nuk do të jetë shumë harmonike në kohët e fundit do të vazhdojë në të njëjtën mënyrë. Dallimet e vogla po shkaktojnë probleme të mëdha midis jush. Demi. Ju keni qenë gjithmonë të kujdesshëm dhe të qëndrueshëm dhe kjo ka qenë arsyeja sepse ka të ngjarë që të lini sukses që t'ju ikë nga duart. Falënderime duhet t'ja jepni vetes. Binjakët. Ju do të preferoni të punoni vetë nëse keni shansin të një projekti privat i jepet përparësi. Njerëzit do të respektojnë nevojën tuaj për të përfunduar në këtë punë. E rëndësishme është një bonus dhuratë financiare ose pagimi sigurimit do të mbërri pikërisht e kjo. Gaforia. Për shkak të seriozitetit të vendit të punës ku po punoni, sot nuk do të jeni impulsiv ose i vrutshëm. Ju do të preferoni të merrni kohën tuaj, do të punoni vigjilent dhe do të merrni punë me çështje financiare. Luani. Angazhimet që morët përsipër në një kohë kur po kaloni shumë kohë me veten kanë filluar t'ju lënë mbrapa. Këto do të jenë disa faza të cilat do të kalojnë. Virgjëresha. Miq po bëjnë plane në të ardhmen, por dikush është shumë ambicioz. Ende nuk jeni i sigurt nëse punët e organizimit të një udhëtimi në grup do të bëjnë përparimin e duhur. Pas disa mendimesh, do të dilni me një sugjerim tjetër. Peshorja. Njerëzit po duken mjaft optimist për zonat për të cilat keni dyshime. Kur të tjerët ju thonë se ka shumë mundësi rritje, të paktën jepni disa mendime për idetë e tyre. Akrepi, angazhimet e përbashkëta duhet të diskutohen. Ju nuk jeni të lutur që të dëgjoni që partneri juaj të jetë dikush i besuar dhe në fakt ju tradhtoi. Nuk do të jetë diçka e mirë. Shigjetari, një letër ose email do t'ju informoj për ndryshimet e një kontratë kur të shtohen kostë të shtesë. Ju nuk jeni vetmi që po ndikojeni nga këto ndryshime dhe jeni shumë i varur tani. E rëndësishme është që t'jeni të gatshëm të merrni vendime. Bricjapi. Do të gjeni shansin për të regjistruar në një kurs gatimi apo dhe për të mësuar për një gjuhë të re. Një email mund t'ju inkurajoj që të ndiqni një kurs në internet. Jeni shumë të lodhur duke shpenzuar kaq shumë kohë vetëm dhe po kërkoni mënyra të reja për të bërë miq të rinj. Ujori, ju nuk ishit planifikuar të kaloni kaq shumë kohë në këtë çështje rutinë. Merrni kohën tuaj, këto nuk duhet të hidhen poshtë si një ide të parëndësishme dhe nga krahu tjetër një njerëz që është shumë hiperaktiv ka për të ardhur në jetën tuaj. Peshit. Për ju të dashur peshë, thuhet në fakt se do të jeni në një ditë të hollësishme me detaje shumë të mëdha për të gjetur informacionin dhe për të kërkuar përpara se të jepni diskutimin në vendin e punës. Duhet jeni të qartë në çdo fjalë që do thoni në vendin tuaj profesional.